Vendimi i gjykatës kushtetuese që shfuqizoi pjesërisht ligjin për trajtimin e veçantë të studentëve të mjekësisë, duke konstatuar se afati 5 vjeçar për shlyerjen e detyrimeve për punësim është i ashpër dhe jo proporcional, u mirëprit nga akta të fundit. Në një deklarat për mediat, studentët e mjekësisë u shprehën se gjykata tregoi se ligji i qeverisë është antikushtetues, ndërsa bën me dije se betejë e tyre ligjore do të vijojë edhe për kërkesat e tjera. Në vendimin që dje gjykata kushtetuese mori në lidhje me ligjin e studentëve të mjekësisë, tregoi edhe një herë që në fakt studentët e mjekësisë kishin të drejtë dhe pranoi një sër kërkesash duke treguar dhe antikushtetueshmërinë e këtij ligji. Gjykata kushtetuese i kërkoi qeverisë atë që në fakt ne kemi kërkuar prej kohësh. Më besoni që betejë nuk mbaron me kaq. Ne do vazhdojmë të mëshojmë kërkesave tona. Në rast të cënimit të drejtave të tyre, studentët e mjekësisë bën me dije se janë të gatshëm të mbushin sërish sheshet për të protestuar. Vendimi i ndjeshëm ishte thjesht një paraqitje e një pjesë të vendimit. Duhet të presim, të shohim se çfarë paraqet vendimi i arsyetuar, vendimi përfundimtar, që më vonë të dimë dhe ne se çfarë qëndrime të mbajmë apo si të reagojmë në lidhje me këtë situatë. Jemi të gatshëm në çdo moment të tregojmë edhe një herë që mund të mbushim sheshet, në qoftë se e drejta jonë cënohet. Duke pasur parasysh që ligji duhet të prodhojë efekte para përfundimit të këtij viti akademik, gjykata i caktoi kuventit detyrimin që brenda 3 muajve të miratojë ndryshimet e nevojshme ligjore.